Gjimat të nderuar, e tham edhe në gjuman e kaluar, se kur besimi zë vend në zemër dhe të depërton thellë në zemër, ai e ndryshon atë, e kthen atë nga një zemër e cila është e hutuar në një zemër që ditë i bëj ballë sprovave dhe vështirësive që i dalin përpara në jetë. Besimi, kur depërton në zemrën e njeriut, ja ndryshon fjalët, ja ndryshon veprat, dhe e kthen atë nga një njeri që nuk di vetëm se kënaqësit e kësaj bote, në një njeri tjetër që e din shumë mirë qëllimin e ardhjes në këtë jetë. Si thot Allahu Gjellëshanuhu në Kur'anin famlart, wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Un nuk i krijova gjithët dhe njerëzit për tjetër, vetëse për të më adhuruar. Ndërsa takimi ynë pikërisht në këtë ditë të Begat Xhumaje do të jetë me një shembull. Shembull prej shembujve të besimit. Dhe këtë shembull na e tregon vetë i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Që ta kuptojmë që të gjithë bashkë se si ndikon besimi kur depërton në zemrën e njeriut dhe se si e kthen atë nga një njeri pa ide, pa ambicie, pa qëllime në një njeri tjetër i cili e ka për qëllim arritjen e kënaqësisë së Allahut xhallaluhu dhe xhennetin e tij të ançueshëm. Imam Muslimi transmeton në Sahihun e tij nga Suhejbi, Suhejb ar-Rumi, se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: shumë kohë para jush jetonte një mbret i cili kishte një magjistar. Kur magjistari u thyje në mosh, i tha mbretit: më dërgoj një djalosh në mënyrë që t'ja trashëgoj magjin. Dhe mbreti ja dërgoj këtë djalosh. Kështu vepronin mbretrit në kohët e më parshme. Ata i përdornin magjistarët për të arritur qëllimet e tyre të këqija. Dhe ky mbret për cilin ne po flasim pretendon dhe se ishte hyni, ishte zot, ndërsa ky magjistar e ndihmonte në këtë mision dhe i friksonte njerëzit me magjinë e tij dhe i bënte që t'i besonin edhe më shumë këtij mbret. Profeti sallallahu alaihi wasallam vazhdon duke thënë: dhe kur djaloshi ishte rrugës për të shkuar tek magjistari, rrugës takon një murg besimtar të cilin e dëgjoi, ja dëgjoi fjalët dhe i pëlqyen fjalët e tij. Dhe kështu, sa herë që shkonte tek magjistari, ai ndali tek murgu besimtar dhe përfitonte nga fjalët e tij të kurta dhe nga besimi monoteizmi që ai i tregonte. Dhe për shkak se djaloshi vonohej për të vajtur tek magjistari, magjistari e rrihte. Sepse vonohej. Dhe ju ankua për këtë murgut besimtar, i cili i gjeti një zgjidhje dhe i tha: kur të pyese magjistari se pse u vonove, i thuaj se u vonova tek shtëpia. Dhe nëse të shtëpisë të pyesin se pse u vonove, u thuaj se magjistari më vonon. Ishte kjo një mënyrë që ja tregoi murgu që shpëtonte nga kjo vështirësi që ky djalosh i ri, i papërvuar e gjente në këtë rrugë, në rrugën e tij të udhëzimit. Ata deshën që djaloshin ta bënin prej miqve të shejtanit. Por Allahu xhallahu deshi
Por këtë djalosh diçka tjetër. Magjistari donte që t'i mësonte djaloshit magjin. Dhe ky djalosh të bëhej më vonë nga trestar dhe prishës në tokë. Por Allahu xhallahu deshti të kundërtën e kësaj. Që ta dim të gjithë bashkë se çfarë dëshiron Allahu xhallahu bëhet dhe çfarë nuk dëshiron Zoti xhallahu nuk mund të ndodhë. Dhe që ta dim se zemrat janë në dorë të Allahu xhallahu dhe cilin do Allahu xhallahu e udhëzon në rrugën e drejtë. Dhe ja pra, Allahu xhallahu e udhëzoi djaloshin. Edhe pse ishte në prehrin e magjistarit, edhe pse çështjen e tij e mbikëqyrte mbreti. Më pas, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam vazhdon dhe thotë: Kur djaloshi ishte duke ecur në rrugë, pasi një kafsh e madhe kishte zënë rrugën dhe nuk i lejonte njerëzit që të kalonin në atë rrugë. Ai tha: Tani është momenti i duhur ku unë do të kuptoj se kush është në rrugë më të drejtë, kush është më i vlefshëm për mua. Ajo që më thotë murgu besimtar, apo ajo që më thonë magjistar. A i merë një gurë në dorë dhe i drejtohet Zotit xhallahu dhe i lutet duke thënë: O Zot, nëse rruga e murgut besimtar është më e dashur për ty se sa ajo që më mëson magjistari, atëherë vritet këtë kafsh. Ai e gjuajt i gurin dhe kafsha u mbyt, u vra dhe njerëzit filluan të lëviznin lirshëm në atë rrugë. Pas kësaj ngjarje, djaloshi shkoi me të shpejtë tek murgu besimtar dhe i tha se çfarë i kishte ndodhur dhe se si ishte lutur dhe Zoti xhallahu ja kishte pranuar lutjen. Atëherë murgu i tha: Biri im, ti sot je më i mirë se sa unë. Përderisa ty tu pranu lutja, kjo do të thotë se ti sot je më i mirë se sa unë. Por do të tregoj se do të sprovohesh. Dhe nëse sprovohesh, mos ju trego atyre për mu. Nga kjo mësojmë se kjo dunja është dunja sprovohesh. E sidomos ku njeriu do që ta vazhdoj rrugën e ti për të Zoti xhallahu, pa tjetër do të gjej pengesa të shumë të në rrugë. Sepse jo të gjithë njerëzit e duan udhëzimin, jo të gjithë njerëzit e duan të mirën, përkundrazi mund të jenë pengesë për ty në këtë rrugë. Dhe për këtë e lajmëroi murgu besimtar djaloshit dhe i tha: Ti do të sprovohesh, dhe nëse sprovohesh, mos ju trego për mua. Dhe për këtë Allahu xhallahu na ka treguar qartë në Kur'anin famlar, ku thot: E hasiben nasu en ju traku, en jekulu, amenna, wahum la juftenu. A menduan njerëzit të thonë se ne besuam dhe të mos vihen në sprovë? Ne i patëm sprovuar edhe ata që qenë para tyre, në mënyrë që Allahu xhallahu ti di se kush ishin njerëzit e sinqerë dhe ti di gënjeshtarë. Më pas, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë: Djaloshi me lutjet që bënte i shëronte të verbrit, lebrozët dhe po ashtu ai kuronte edhe shumë sëmundje të tjera. Kishte arritur puna e tij që sa herë që i lutej Zotit xhallahu për diçka, Allahu subhanahu wa taala ti përgjigjej lutjeve të tij. Në oborrin e mbretit ishte edhe një nënpunës i tij, i cili ishte verbuar, nuk shikonte nga sy. Dhe kur mori vesh për djaloshin, mblodhi dhurata nga më të ndryshmet, nga më të çmuarat dhe u nis për tek ai. Dhe i tha:
Të gjitha këto dhurata që kam bledhur, janë të tuat nëse ti më shëron. Çfarë i tha djaloshi? Djaloshi i tha, unë nuk shëroj askënd. Ai që shëron, është Allahu i madhëruar, por nëse ti i beson Allahut, unë i bëj lutja ati, dhe ai të shëron. Ai i besoi Allahut, dhe Allahu xhelaluhu e shëroi. Shikoni pra, këtë djalosh, i cili posedonte besim të pastër dhe moral fisnik, ati nuk i interesonte pasuria e njerëzve, por qëllimi i tij ishte se si t'u rregullonte besimin, se si besimi i tyre të ishte i pastër, se si zemra e tyre të ishte e lidhur vetëm me Allahun xhelaluhu dhe me askën tjetër përveç tij. Më pas, i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë: Këshilltari i mbretit, pra ky oportari i mbretit, shkoi tek mbreti dhe ul pran tij. Më parë ishte i verbër, tani shkoi duke pa, shkoi me këmbë të veta, pa ia treguar askush rrugën. Mbreti i habitur i tha: Kush ta riktheu shikimin? Ai tha: Zoti im. Mbreti tha: A ke zot tjetër përveç meje? Ai tha: Zoti im dhe Zoti yt është Allahu xhelaluhu. Mbreti u hidhërua shumë nga ajo që dëgjoi dhe urdhëroi që ta torturonin atë derisa ai u tregoi atyre për djalosh. Vini re, këtu ne shohim se si besim, se si iman, kur zë vend në zemër, e ndryshon njëri. Ky këshilltar, ky obortar i mbretit, më parë synon të pozitën, më parë synon të që tishtë sa më pranë mbretit, që të përfiton të nga mirësit e ti. Por në momentin kur imani depërtoj në zemër, a i nuk u tremë as pak, që ti tregon të ati se kush ishte Zoti që ja kishte rikthyer shikimin. Ati nuk i bënin më përshtypje knasitë e kësaj dynjaje. Ati nuk i bënin më përshtypje fjalët e bukura të mbretit apo pozita pranë mbretit. Përkundrazi, ai e shfaqi besimin e tij, i pa lëkund dhe i pa tundur në atë që besonte, në besimin e tij tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dërsa mbreti e torturoi atë derisa tregoi për djaloshin. Ata e morën djaloshin dhe e torturuan derisa u tregoi për murmur. Dhe kur e sodën djaloshin tek mbreti, çfarë i tha mbreti? I tha: "Çudi i tha me ty mor djalë, paske arritur që me magjinë tënde tu arikthe shikimin të verbërve, të shërosh të brozët, e të bësh gjërat të ndryshme. Pra unë ndua që këtë keramet, që ja kishtë dhënë Zoti xhelaluhu, t'ja dedikon të magjis. Por djaloshi i tha, unë nuk shëroj askënd, por ai që shëron, është Allahu i madhëru. Dhe ato, djaloshin e torturuan derisa i u tregoj për murë. Murgun e sotën të këmbreti dhe i thanë: Hiq dorë nga feja jote. A i nuk hoqi dorë dhe mbreti urdhëroi që ta priste. Më pas e sotën obortarin, këshilltarin e mbreti dhe i thanë: Hiq dorë nga feja jote. A i nuk pranoi dhe urdhëroi që të vritë. Ndërsa me djaloshin nuk veproi në të njëjtën mënyrë. A i ndoqin një rrugë tjetër. Çfarë bën? Profeti sallallahu alaihi wasallam na tregon duke na thënë: Mbreti u tha disa ushtarëve të tij që ta merrnin djaloshin dhe të ngjiteshin në majën më të lartë të malit, të një mali. Dhe kur të ngjiteshin atje, ti thonin djaloshit: Nëse kthehej prej fesë së tij,
në të kundërtën ta hidhin prej majës më. Kur më rritën në majë të malit, djaloshi ju drejtua Zotit Gjeleshanuhu dhe i tha, o Zot, më mbroj mua prej tyre me çka të dua. Thot profeti Al-Isram, mali u dridh, ata ran në humnerë, ndërsa djaloshi u këthyje qit të këmbrejtë. Ashtë të habitshme që eshte e besimit. A nuk ishte më parsore që djaloshi të ikte dhe të jam bathe, të shpoton të vetën e ti? Jo, djaloshi kishte një qëllim tjetër. A i shkoj prap të këmbrejtë. Kur e pa mbretin, i habitur i tha, ku janë shoqëruesit e tu? A i tha, Allahu më mbrojti prej tyre dhe çfarë deshi. Mbreti tha, u tha disa ushtarve tjerë, mereni ato, dhe hipeni në anije derisa të mbrini në mes të detit. Kur të mbrini atje, kërkojni që të tërhiqet nga feja e ti, në të kundërtën, hidheni brenda në det. Kur shkuan, djaloshi u lutë për sëri, o Zot, më mbroj mua prej tyre me çfarë të duash. Një erë e fort, e përmbysi anijen, dhe ushtarët e mbretit që të gjithë u mbytën, ndërsa djaloshi doli gjallë dhe u kthye qetë tek mbreti. Ai nuk ditë se çfarë të bënte momi këtë djalosh. Por, në këto moment djaloshi i merë freret e drejtimit dhe i thotë mbretit, ti nuk do të kesh mundësi që të më vrasësh. Ti nuk ke mundësi që të më vrasësh mua deri sa të veprosh atë që unë të them. Mbretit, atë donte dhe atë synonte. E çfarë na qenë nga kjo? I tha mbreti djaloshit. Djaloshi i tha, mblidhi të gjithë njerëzit në një ditë të caktuar, lidhe trupin tim në trungun e një peme, pastaj merr një shigjet nga trasta ime dhe vendose në hark dhe thuaj, bismillah, në emër të Zotit të këtij djaloshi. Vetëm në këtë rast do të kesh mundësi që të më vrasësh. Ai i mblodhi njerëzit, edhe e lidhi djaloshin pas trungut të një peme, e mori një shigjet dhe me zë të lartë tha para të gjithë njerëzit, bismillah, në emrin e Zotit të këtij djaloshi dhe e gjuajti shtizën e tij, e gjuajti ato, dhe ajo depërtoi në trupin e djaloshit, në qafën e ti, djaloshi vuri dorën të qafën e ti, pastaj ndroji. Njerëzit kur e panë këtë që ndodhi, brohoritën të gjithë, besuam në Zotin e këti djaloshit. Dhe këtu ne e kuptojmë se cili ishte qëllimi i madh që kishte ky djalosh. Ai nuk synonte që të shpoton të vetën e ti, a i synonte që të bëhi sebeb që edhe të tjere të i besonin Allahut Gjeleshanuhu dhe zgjodhi këtë mënyrë, zgjodhi këtë formë që ky iman ashtu si që depërtoj në zemrën e ti të depërtonte edhe në zemrën e njerëzve të tjere. Mbreti kur e pa se qëpar kishtë ndodhur ushtanë dhe këshiltarët e ti, si gjithmonë këshiltarët e këqin, i thanë duke e nxitur, ajo për cilës ti kishe frikë, ndodhë, sepse njerëzit i besuan Zotit e këti djaloshë. Dhe qëfar bërë mbreti? Mbreti urdhëroj që të hapen hendeshe, dhe u huri flakën, dhe të gjithë njerëzit që kishin besuar, i vendoste para hendekut, para flakës, dhe kush nuk thehej nga feja e tij e hidhte brenda. Deri në momentin
kur vjen një grua, e cila kishte në dorë një foshnjë që akoma foshnjë të cilën e kishte në gjinë. Dhe në momentin kur e shikon hendekun me zjarr, sikur zbrapset pak, sikur heziton pak. Por Allahu Xhelaluhu i dha gojë këtij foshnje, cili i tha: "Nënës e ti, oj nëna ime, qëndro e patundur, sepse ti je në të vërtetë." Dhe kështu edhe gruaja hidhet në hendekun e zjarrt të këtij mbreti. A e shikoni pra se si ndikon imani në zemrën e njeriut? A e shikoni se si janë ndryshon ati fjalët, gjestet, janë ndryshon ati veprat, dhe e këthen ato nga një njeri të rëndomt që nuk di gjë tjetër vetëm se si të hajë dhe se si të ushqehet, në një njeri që jeton me ambicje të larta dhe me qëllime që prekin majat, e këthen ato në një besimtar që synon të arrish përblimin e Allahut Xhelaluhu, kënaqësinë e tij dhe xhenetin e ambëshuar. Në pika të shkurtra do të përmendim disa dobi që përfitohen nga kjo ngjarje madhështore, të cilën na e tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E para, mësojmë se besimi për besimtarin është më i shtrenjtë se çdo gjë tjetër. Është më i shtrenjtë se çdo gjë tjetër, më i shtrenjtë se sa pasuria e tij, më i shtrenjtë se çdo kënaqësi tjetër e kësaj bote. Dhe këtë e pam shumë mirë në historinë e djaloshit me mbretin. Së dyti, ai i cili fton për tek Allahu subhanahu wa taala nuk nguron që ta vendos veten e tij në shërbim të këtij mesazhi, në shërbim të kësaj thirrje. Dhe s'ka dyshim se kush vepron kështu, ai ka për të fituar kënaqësinë e kësaj bote dhe shpërblimin e botës tjetër. Së treti, shpërblimi tek Zoti Xhelaluhu është në vetë natyrën e punës që bën njeriu. Ata i hapën hendeqet dhe u vunë zjarrin duke i hedhur besimtarët në të, edhe Zoti Xhelaluhu të njëjtin dënim do t'ju jap në botën tjetër. Së katërti, Allahu Xhelaluhu është ai që i përgjigjet nevojtarit kur ai i lutet. Allahu Xhelaluhu ju përgjigj djaloshit kur ai e gjuajti kafshën që kishte zënë rrugën. Allahu Xhelaluhu ju përgjigj djaloshit kur ai e lutti atë në majtë malit. Po ashtu Allahu Xhelaluhu ishte ai që ju përgjigj atij kur ishte në mes të detit. Allahu Xhelaluhu thotë: "Emmen yujibul muttarra idha da'ah wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafa' al-ard a ilahun ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun." Ai është i përgjigjet nevojtarit kur ai e thret duke ia larguar të keqen dhe juve ju bën bizatrues të tokës. A ka zot tjetër pos Allahut? Jo, por ju shumë pak përkujtoni. I lutemi Allahut Xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe atributet e tij të larta që të na bëjë prej besimtarëve të vërtetë. I lutemi Allahut Xhelaluhu që të na bëjë prej atyre që i dëgjojnë ajetet e tij dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i praktikojnë ato në mënyrën më të mirë. I lutemi Allahut Xhelaluhu që të na i falë gabimet tona dhe